Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka vijuar turin e takimeve të tij me rritjen e vullnetarëve në qytetin e Beratit. Në fjalën e tij, kreu i Selisë Roz u bëri thirrje të rinjve që t'i hapin rrugë ëndrrës europiane që sipas tij mbahet penga politika e vjetër për interesa që bie në kundërshtim me zhvillimin e vendit. Problemet e njerëzve që ndrojnë pas zgjidhura, për te i dasive partijake, që politika e vjetër i ushqen prej 18 vjetësh, deri në fshatin më dhumbur të Shqipërisë, ku ka futur grindjet dhe tifozllëkun e verbër partijak, pikërisht sepse është e paaftë të zgjidhë problemet. Rama ka nënvizuar se vendit i nevojitet një politike re për të ndarë përfundimisht nga tranzicioni 18 vjeçar. Politika e re është fundi i urrejtjes dhe i cinizmit. Është rënja e barikadës si interesave personale, klienteliste, nepotike, partijake, që politikanët kanë ngritur në pushtet me ata që i qojnë pushtet, me njerëzit. Në këtë takim, kryetari socialist u shpreh se 28 qershori do të jetë një shans historik për të gjithë ata që kërkojnë ndryshimin e shumë pritur të mishëruar në politikën e re.